Tony! Tony! What the? What the, Tony? Tony! What? Tony! Tudum! Tá mesmo? Deixa eu ler ahorita isso aí. Já. Ramizi. Yes, papa. Eating sugar? No, papa. Telling lies? No, papa. Open your mouth? Ha. Fale. Fale. Falta o exame, se não vai agora para líder, para folha. Para folha, Matias, para trás, me folha, ok, nem muito. Ei, para me rogar, me leva para um, ou vixe, mas para me agora. Boa, folha, exame, se pode desbim, para folha, já pode achar que é pó. Duro, sei com pó. Minha de mim, eu te disse. Ai, com a desametria. Cucu já com pó. É com pó, nem onde tu dói, pis de vete, mas nem tchão violinas. É mó que te estou. Poxa, é hongra. Eita! Hupin kërët vetë, ka... Shti një dorë në gjep, në zani krahën. Ka pështi dy e në dorë. E shti një dorë në gjep, i fshik i vlok me krahën. Edhe zi kërën, aju nisë, unë e mas ti. Aju nisë, unë e mas ti, ngoj, kur ka shku në shkollë. Ka shku në shkollë, fmi të lujtë, farë zhurëmer, ka pe kupë, qëtësi e madhe, ka hinja në klasë. Nol, Kejt. Kejt, Nol. U gjo s'ka pas. Iq. Si ka dole për shkollës, që ka njësa për gjurë me modhe, me lujtë fëmija, me bo gjithë shka. Thash, kjoj koka maniok, kjoj koka psikopat. Edhe shtë erë dhe ty më të kalzu. Që kjo? Edhe mani, thash, kjoj koka psikopat. Po veç pak, prit ka dole se, po mdo këtë që jo film. Jo më qëpar filmi, po unë vetë kom kojtë maskerit, e kom po njën me krahën. Jo, për një me ora se vërteto. Po sen s'pas ke bëha egzën, tjetër sen qa po të më kalzu? Tjetër sen, kom po, bakia ka uq. Ka uq bakia, kom po me të ngojt me pijxumë, maculok. Ka dalish me ka culaka me pijxumë. Bakia po më ka uq. Qëli bakia, që kjoj bakia i ona? Po, me pijxumë. Po, valoj, me pijxumë e kom po. Me pijxumë e kom po të ngojt e për parking. E, po më rro, kom një pa pun, a më rrëvesh të dy herë për thomë. Aj, din, ti... Dzoni me një nesha, qysh mund dhe e ki? Po, dzoni edhe një nishi, ma! Qoj? E ti që një njëri dzoni nuk i tutna, e den këtë varpuna e! Qysh a bëthom, ta kështë pa ati bakin, qashtu me pijama të ngojtë cëllokë dhe ti ishe shashtris! Pse? A u tokët e ti janë? Jo, në s'pa ta vakt! Pse? Po bakia jo një beho, po unë në gjoma mirë bakin! Qa ka mu tutune? Ha? Lëve që kështë të menu bakin, qysh është dhe pijama? Qashtu dhe qysh? Tërë kësë poshë! Qështë pas ke poshë që jenë këmë pijonë? Po nërë të lakë u kënë! Jo! Qështë po të thamë ramizë i vogël ty, me bo mi kalëzë u dikuj që shumë ke po. Të kapi, apë di qështë një të njërë e marë, të njërë e mpëden, qështin të, jam shajli ka pokun edhe të shkuni si kompirin. A kuptum? Së më njëti mu në i lojtë jam. Shtë, Ramiz Muti. Tri herë ka pensë që është ti. Qa të ju më konë? O, kërë një tri, ma bre! O, hajde baki zhvilla! O, hajde baki kolegua! Kolegua! Tashtë, ne, pas më haru që përnë të këtë. Se po rrenë, po nga për bakin kem të full, di porës! Qa po që ashtu? Ja, po, po! Jo bre dzoni, nuk kem të full. Po më ne, kem të full, shtu për... I thesha në nuk i tuta njerit gjall. Ash as bakje nuk i tuta njerit gjall. Jo që si fare lomi Mohabetit. Bash Mohabet akademik, kërë që të konë të bu, faqim dhe preva. E pse? Pse për më nëshë mi a bu kiles bajot? Mos ja bu kiles bajot? Se kjo nuk oa si që i vesh pijomat për mi, si të du. Se ku që i vesh, pëse ti... Që që i vesh ti pijomat? Ha, ja, për shembul unë i veshi... Unë i veshi përmitesha në herë, edhe ti në herë, ati që me dhërë rutinë në kapok. A kjo i vesh nërmon, si kret. Vespak, a më në shkel, Vespak, më më leon vetë me igin. Zonin!
Po, me nere. Vizë parve pak e kadar, mosë gëtë se kjo është, kjo dzoni me qatë nishën, është i rinjë, adhe nuk dhe në sene, po, ma kalëzë një farë alë si bakje, u po mi me shku, që t'jen shku dhe ishë një farë psikopati, edhe i bogja e jam i kofë mi qatë shku, ku po kalëzë, kjo është rezik, mirë, mirë është me shku, mirë o masë sërë këmë. Po, apse, kush është taj psikopat që ka shku të fmi në shku? Mire ko, du t'mirë o masë i pune, se për një me kërë rosti që di që moj, mire mu mu ka kujtu një ide. Thash mu veshën e si fmi, me shku në shkollë atje, thash ame i me kjo shkollë të bo. Po thash të na, mvrenoj thot, ku je me ogjën dia kingina, shak i boha në zarë altin, kup ngoj edhe s'ka më dzoni. Pa, ke mire kokë, dohet me shku edhe me kjo atje, pëse të li farë psikopati. Edhe sadiki ko fmin atë, hetë shkojra, qu? Që kjo sadiki fort i keqe mu pa, fort bajo të kështu si fizikus pa thom. Po. Egzan, ja rotlove guen. Egzan! Qetja dhe unë se, ma ka rovë mirë bakje, e këmë qitë pikullësejt. Ba. Egzan, që se kena me shku në shkollë, sa tje ko thaja, se t'i kofë fmitaj. O, në geografi e ku morë orë në por notën. A po a? O! Që tërtim është aja, dzoni, t'kena me shku në shkollë, që atje ku thajti, hajt. Qu ecim, qu ecim e njerë! Hajt, qu! Pa shpejt e këzën se dhe nga mi që për tam, bërë një ndohet, diçka, fmive, sadikut, u a shpirtin të nëzirë. A ti sadikit keqa? Ma, qu, ma breva, hajt, qu! Qu e! Ku jeti, egzat bajbude? Ku jeti që pëzëzot në telefon? Zoni! Qu që një kujet, bajbude? Kadal. Ti u bëdhe pëzëzot në telefon, a dy mërë që ti bile ti, ti e zbëdhe kërkon pëzëzot në telefon. Se? Se s'pëzaj ka? Se t'jatë fërt keq, fërt edhe aq për dëshe ke zonë, kjo a bëdhe më të që dit. Zdëlluna! Jetë s'pëdhe lëshe. Kadal një herë veç pak, po është, kadal veç pak se kena një rast shumë më rënsi, jena për ngut pak. Duhet më shku në vynë zonë si muster. Edhe pat një kesh kuptim me kelin pak ma heret. Pa dhe? Nuk isha thonë me... Oj, kap shfoq si bakin se ku pos për ta kuq. Buhë, thët... Zing! Po bazik, bile, bazik! Kadal, prezë që pak. Te majmon mësë më vana këtu me shoqën sa në palidhe se i ndodhë dishka që aty në thmive të sa digë të në të gjbin. Edhe ti shoq, hajt ec, ec në pun tua, hajt! Ik pik tuish. Hakel, ha, se i ka balu këtë gjallifa kryesori ti bu. A të kete dina për ty. Qa, mo me din për mua. Ke ty be dina për ty, be bakje, be gje, be kete dina për ty. Ma qka din, hajt, qka din. Din, edhesh me bëgjadoka. Qysh? Ko gjeja, s'pa fulli babi, hajt. Qe unë jaspegoj, qe unë jaspegoj, qe unë jaspegoj. Po thot njeri, ti ki dy dur qmojta. Një ki qmojt, edhe ato ki qmojt. A që najna nryshe, ne kina një djod një shmojt. Po ket najna gabim. A mos e bo maro këti. A thosh? Kape, ki! Zide atje! Zide! Ha, mba i bu dhe i kec! Thje bu! Allah, po urna di? Qysh? Jela, dëse s'më t'di! Nali veç pak! O, shok që manë në shac e ki krytë si me njaq! A, falja bëj me dit ku shije? Se bof shabat dzit, ku shije, ki me pati. Man në shoqi me kolic i kokom të gota, për me dol fëshota. Nona vete lojke, man në shoqi kojke. Nona vete veshka, man në shoqi keshka. Aaaa, rabez? Hajt, që stash vire ty t'kall dhe i kërë zë e bote. Hajt. Gëm që pa thëm. Gabën, e janë qitë të dira, për pati, për rritë, buët, lëvoqë, nuk e lëvoqë. Po pëse, rabis ti, po zëbotët, pëse po bajbët? He, a i zbute fjolta? Po, vëlloj, vi që ka fëshfoqa ti rabizit tjetër, a dit që s'po bëj, dështu ti, a dit që për dila i për mërvesh të tani, së dila vesh me të, se kështë poti që kësha dit më të botu. Pat pa dit, edhe ty, edhe gjebët, që po gëgjubitit, që të lë dëbjek, nuk e lë. Kada veç pak, Egzan, mosë gët mja hek njerë ti, se esë nuk bëndan që të... Ojt shumë, Egzan, përgjës mosë gët mja hek njerë se tot, janë në procedurë. Ani që ojt i ka me... Ojt, nuk me hek njerë, ojt, kada, ojt, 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 Unë e zita. Ani që ka pëtot një vla, brënë e tjo. Po e zike. Këtë kjese. Ua, atencion një mërovë, e. O, që e këzoni hamome të mështinin presje në avë bakje. Aha, e këzoni. Presje në ka shtirë hamizi i vogël, ku ka që vëllë oqkë. Shka një dhima kështë të zgjëve dhurë. Veç pak. A, që kjo e këzem? Po, veç pak. Që kjo? Që kjo është da? Po,
Bakir, lema mu, lema më pitë. Hajde, hajde. Kështu? Qa më më qyrë si hërtë? Far pytje, bone, qfar vici, i thot një si mutë. Po më më pasbo mu që të pytje, unë e ti me një eshë fa jeti. Ikë se pa të adresin, ikë! Ikë, mos ma le mo që të. O, veç pak, ka dalë zërni, qëtëso, veç pak, ka dalë. Hajde ti pa hup ko, të regonë shpejt. Qka lyp me një qanë violinës, me hitë e fmit aty shumë i dyshimt, shumë i të mërshumë. Hajde. Po thu baki që të kalëzër tash këtë drejtë fije për përpëja? Po mëre, po, drejtë të regojnë, nuk kam qa me më shifë. Po, hajde. Po lojmë, nga në që pëtë thamë, me në dhe njerë mirë, se me bomës me kalëzër drejtë, që këtë baki jë, 56 shëpljoka rekordin minut e ko. Tash për kuptan e dhe vetë, ha? Hajde. Po, unë jam arsimtar. Edhe nuk po mojmë ju kuptu juve se qysh është mundshme hetuesia shtetit me ordhe dhe me kap një mësës para në zonë sapë. Qka ka ndodhë? Arsimtari, ja? Po, arsimtari. Bakje, hajte veç pak. Ku? Ka veç pak se nej? Të kujtani. Bakje, u kom jem e tjetë shoqen. Pasha zëtën e malë, po mi me thirë shoqen. Se kjo kërë arsimtarë. Edhe kërë e kënë arrestu, baki, e kënë arrestu me si ketë në zonë të vëtë. Me disë klasë, baki. Kërë e kënë arrestu, në atërën dhe varë mësuzet, blitëshin e piskaqin e të të bolë, lukë, lukë, dhe mollë që shuatë. Bile të dole, të të më ka pëndë në zonë të për kome. Hikë, hikë atje. Tash, të të navinë me dhe të mushët pare hetësisë. Po qështu e ki kur t'i besesh e këzëvënit? Pa dhe po, ja qështu e ki kur t'i dëmë fëmijit e bazanohët ma shumë se fëmijit e tu. Aman, zaman, zërëm dhe qështu baki. Hadi e që t'i vëllu. Kështu, bisedu me dhe me kitë kolegun pak, na e kuptum që ti i arsimtar, edhe i arsimtar i muzikës. Jo. Pse kështu e jo? Pse kështë e pojë muzikës? Po ta shti me një qantë violinës ndorë, ti arsimtari historisë nuk i apo, kuptan? Po nuk është qantë e violinës, po është qantë ku unë i mojë vizorët që unë vynë. Ha, vizorët. Ha, ha, baki, ti kërke arsimtari filozofisë? Pse kështë e filozofisë, që apo të lidhë ty qanta me filozofie me vizorët? Po më lidhët se ato e ki po, në qysh baki nuk konë filozofikë si shablonet një thanjës. Aten, ato më një qëtë pikin këdu, veç e ka vizore një qëtë këdu, sa ato në filozofikë kërkosh me kërkanin, sa të ja, spajtore. Ja, që ato të vetë një qëtë pikin, mirë po lidhët me. Unë nuk di që kam i thanë juve, ju unë e përsho që e këni bo gabim, si dhe mësë me ordhë në shkollë edhe me arrestu një arsimtar para komplet stafit edhe para gjitha ty në nëzënzve, unë nuk di që ka ju thanë. Ti më shumë më thanë për shambull, më falë zë drejëtus, që ka shumë shumë thanë, ja litë është. Vesh pak, këti zëtëni, krenare, po? Po. Se nuk jeti bashkë pa lidhje këtu. Apo kuptan, nuk të kemi pruna ty këtu rasisht. Se kemi informata shumë cakta na, si mas kolegut, kemi shumë informata cakta që ke ushtru dhunë të fmi. Falja, po më shëni mua sa nuk o bo ma e modhe kje pun. Ja, ja, ka dalë, ka dalë. Ka dalë se ke ushtru dhunë të fmi, ti ke revizore kresë. Nuk është e vërtit. I ke revizore kresë. Nuk është e vërtit. Shumë është e vërtit aja pun. E di unë, dhe më thonë se këta arsimtarët e batit, këta edhe në shkollë e mësojnë, ta në fakultet e mësojnë, qysh me sil vizore kresë. Kjellë. Si doktor, ta di që mësojnë me shku kresë. E ka një landë vesanë, qashtu këta, ledhe atë mund, se di unë, shu i hisë. Allo? Do gazetorin që të jashtë, a mjësila që me bo? O, jo, Ramiz. Prit se që pa dalin e, prit. Na falve shpak, hajtë kilë, hetë, se. Hajtë. Ti be balë zërja, hezë di shqapaj. Që u të shesë? Je pa që farve shpaj gjithë jetë? Ta shesë! Kur thome shesë, shesë! Ma su për shesën e me të këtë përvojt, ti po bashe. Vetë gjoba diri po thëmë. O ti, unë jam të rinë të nditëm. Në gjoj njërë dhe për rrugë. E gjoj t'i konë i thëmë, o të lejtë i thosë. O që? Vëq pak, që dë thotë, për që e ki fjollët ti? Po ti a thë që t'i thosë ti mentë. Një kështu, një gruta. Ta shesë me, kur thome shesë? Një beqës? O kërë! O që farë që me të ti bajbët?
Par cybetit hababit, u bu të second floor-fi dhe cybetit. Cybetit leshes, a i këshia sash për të berri terasat. E hala i berat cybet. Gohullin e këm të apel batës. Ka me i qatë. Ah, problem. A dhe këpasotin ma këthyr, po pasotin a pazori kur dush. Bata të spidojt ba. A një gom, shqitja ati i keles, i qetë pullo të luq, rinë zet. A dhe apel monta. Po, a i përqeto, a i përqeto tërsenës bun. Ja, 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 bëstu ja shtë apel monta. Çu Respektit ta, aha, shu, pa fitesha. Ja, bebe kësi fitibit pa më dhe spadaj. E bëq farële për respektone, presidentja, kërëbidisi pëthire telefon vishë madhi zonin. Ja, bërë. Zonin e omu që e ka, të hundet, zonme. Ua shosh, letre, që ti nga ishë se mi e sopi. Gëm, hajde bërë mësë bëj keq, hajde por zëtë, aman zaman për thamë, hajde pështëna burë. Hajde bërë se ti e din, për njoni tjetër një njën, shtë kolegë, ti zyren, push, na nalë. Kërë, qërë, dashtë nga isha orë, Në të pak, atë e mirësillje, ku e mirësillja? Atë e dhe shoqë, atë e dhe qu, atë e dolem para kazetarë, atë e burë fëllë, sështë ja ke morë dërën. Ty dhe, kërë edhe isha ardhë, atë e pak, lë të pak, atë e mirësillje. Ma ma se babë e shoqë, ishtë në me të letëm, shletëm, qu, atë e shkojnë, atë e. Qu, shoqë për shkojmë, qu, hecë për kërë punë. Dëri, molë e shke, mu dhe ta pi gjohën, këtë, shkujti. Avokati jod shoqa, bajbiri, t'lutem, a bu të vish pak për ne, dhe favor të lutem? Haj. O vre shoqë, mo më nëse nuk është nevoja për kësi sana na që të kolegë vre jem, po t'gjina vre burë në herë. Po shoqë? Që këve është të këtë bobi? Burë! Që bre shoqë, hajde bre, hajde jara unë jam, hajde burë si të qëta... Unë nuk jem të edhi që atlaf që pe lypi. Shoqë, hajde bre, avokati jod maj miri... Ajde, burë t'lut në hangë, që t'farë në dedhijis të kryna, bre. Ade, kjellë, po vi se shoqës vesh hajri ja kini pa, kur shedhin se kini pa, se shoqa vesh mirë ju ka bo, kur keqë ju ka bo. Po se ju shoqës kur se kini dit, ashdo është gjithë mja dit, se shoqa gjithë vetë shtu mjë në dzerë, a ju kur se kini dzerë shoqën? Andrej që këtë jetë, ha. Hej, hajde edhe ti, edhe më bërë edhe bakit, hajde aty vishë më sfalisen. Unë e di që është mërë nga me gazetarë, se aty në zbëm ju mbjau në shumë pak, se ku që në qafë bim, hajde. Për vishë pak? Alo! Loni! Mua me babin! A të babin të dojnë, që këtë? A të babin të dojnë? Maj më! A shku! Hadë dhe shosë. Që s'pa dojnë që t'orë në zvihec, për t'ka të e Ti është zimtar, ha? Po dhe po! Ma shumë ju po kini pushim se lehunat! Ti qa je këtu? Shef! Shef. Unë e këtu jëmë shef! Po ju një moj këtu jëve minë zonë të njerë qështu! Në name jëmë një shina, që? Apo shina? Jo, kumete... Ha! Apo që a thashtë nuk shina? Shef! Ha? A kështë mujtë mjë thonë këtyne punëtorëve të, me ma qipë një kafe, se prej me gjithës e s'kompi. Qe po, një kafe me një e bjeshtë tu, me një e! Ti kështu në gomë, të shëpina ta. A kina i punë qëtë është a bëjshë a jo, mos i po kini rakët bolë? Po jam referë në ligën e dytë. Ha! Edhe, mërë në kapak me rrimë kështu, shtu në bilë. Dyat rezikë bolën! Së dhe rethiri janë doja ka cilët me kupa që i gojës, edhe rrimë më rezik, a ma shtonsh me punu. Qatë kofa e prunët. Hej! Ta shi binë. Pra që shta dhe bakia ba herët, e ti me të vazhdu. Ta një kështu një robë. Jo, bakiu nuk foli. Jo, foli bakia, bre, da kërke, mësu me të ti bubëm zonë gësht. Pra që shkësht kështu thot ba herët, pësust, ashtetartë, duhet i respektoj. Ti kur të shërrugi, thu, shëksës, ti ta. Ja lëru vendin dhe autobus, birë po, kur marshtitori apo pësusi e the ligjin, a ty do të me pru pak din hetu e si edhe, po më dojim ja shpirtu landën, me hetu, din. Arshtitori në fjallë, asë një ligj nuk e ka thy.
O, do ke ka thyja? E, për ashtu për le të shkoj le ta kot. Gjykoll shkoll të parë. Që si bojqare, shkoll të dytë, tani dikur shkoll të tretë, shkoll të katërt, del për shqipur. Dalë, dalë. Se ke kolegët që kesh të bave, zde dryshe. E ku kesh të thonë, le të shkoj le ta kot zbashk. A i zbashk i që të pudi ka. Bile, bile, be që ta kes, bo aki e vritë edhe rrugën e vetë. Edhe besa me bo uqu grevë këta arsimtarë. I tiri në ditë përshet pashu dhume që i kanë. Për shembul, buj me dzirë ditë përshet përshet gjergjë, di buj me dzirë ditë përshet kur të dita me shia, di që si shkojt pud, e se a i zbashk i për shtë pud është. Êshtë arestu para nxansve edhe pa urdhër arrest. Pua, e ty të më dhivë tani. A, kom, ty ti paska këpun, ke kom dhe ti paska shti. A, po, baki, po do këtë njëhë që qikën, këta e pja ti portalit. Për njën e tyje, shëmi për tja. E jo e jo e le ati portalit, ju me zispre ti mëre. Ju bile ti shikon aty me vëgjores me po. Me thonë, ja, me bo titullin aty. Ja se si zvarritet duke u grejxak arsitori për nëzëzve. A se ju njën ju ve bëllë mirë. E, poso më dani këtu më po pite pa lidhje. E dhe, vishpak, mësë më dërhyllje se s'pobojt ane. Da i da hëtu e si, nuk ka nevoj këtu për urdhër arrest. Da, thjesht, qka bojna, da i borëm njerës pytje. Siku këshia që të merë pytje, a ke po. Këshia, a dhe ishe salonit, so për ti që, po më dhalu me kill. So për ti që vlovë, bujt, so pare, a e mi zhëllu me betre qa me dheq, si pytje. Da, jena, vish për jytje me bo, vish me hëtu rastin. S'na vynë urdhër arresti, sen. Peshë që o shpenal. Jo, kështu. Edhe pipin goj, a me referu gnena në këtë ekipin gnena që ish penalli, për që dhe kjep lujke një djoli mudrës edhe kam për qef shumë lumje. Gnena në këtë ekipin gnej, ato që në qifë shas një litor, po do t'i fëz dyne, të dera e rëthuje sa dhe me një 5-6-7 sharit, vish, autorshin, nuk disha s'ka me bohish, a me jop. Edhe fe faula ju! Po... Thrrr, pera! Penal! E tani? Tani, nuk i di të nesërmen ose të mas nesërmen, kërë më ka dojtë gjumë e poshë që më këshin qumë preval. Ata shpisë më ka dzojnë që doktorit ka rekomandu për në preval. Po, ku nëjë? Po! Me qelë kësaj se, ku me di qysh? Ngom, e me rrëj makina faqë si rosti! Me rrim? Po, me rrim kam pjatë. Qyr, a më kom menu që rrim mazafesh njerë? E pa të zonë njerë këtë punëtoj të em kejlën. To, e pa të këthin qmojtën, ta është dy dur t'i ka qmojtë aj. Qështu ec? E, me kofja? Qatë kofja e prunët? Pra bje e patë edhe bakia, ta t'u s'kip shaj bajbë, dalë me kejlë, alo. Jeni parë disa herë duke i lënë disa fëmijë të shkolla, keni punuar si taksist ilegal? Kone keni babe? Rrët, shpifje, edhe për shpifë se dreqet hadë. Ko me ta boj me e qëtë syrë, baki boj e me e qëtë syrë, kila mu gjëgjito në ti për qëtë lafë. Hajte, shohë hëmda. E kam një pytje për baki unë dhe Kelen, a është ushtruar dhunë në arsimtarin gjatë kohës që ka qenë këtu? A lija pytje, po veç bodolla thët pu, kush e pradat, hajt kalu shimi, baki, hajt e hilja prada, hajt se kush me i rrët moment, a me ty, shohë hëmda, hec. Lesa dik. Po e këza në e gjysë, që e të boti këtë? Thash, mos i s'ket ju këtu të marrë e informos t'jes për botë. Ah, për botë? Po? Kusht të marrë ti këtu e këzën? O, po thash, mos i këna marrë gabim? Ja, dzodit, do këna marrë ti gabim. Ja, kjo ka shtru dhudë, dzodca, dhe vëqë mësëm këqërë. Edhe vesh, baki, vesh një avokat i mirë, qifti e shoqës mërët me pështu, se për dryshe, për blemë, mos i e du gjorë me kërën me sene, gjeni avokat mirë! Hudi keq! Ajmë! Me na folë, dhe se... Me na folë, pak, të shokë arsimtarë, se për një me, kam do një keq kërtim, jetu e si ajo kërkon falje dhe jeni të lirë moni me shku. Okej. Qështë, adin kërkuj për shumë falje se... Okej, mos bo një gollë edhe jo, se edhe mu ta shumë konvenen kjo për me nëzirë një pushim një dhe ditë edhe i kam do punë. Kështë dy curan. Një u dhe dy pukë që thujt. E, falj bre ti, shekësus, qënujnë me hidhën qatë fashë qatën e tanëve? Zboshku da? Për dhe? Nuk është shëqatë, është sindikat. Qësh, sindikat është da? Respekt për sindikatët. Respekt për sindikatën, respekt. Duhet me në masë të e punë në baki. Po, mire ko!
Mire ka se ke rosti çuditshëm ai. Po mëre, se ke rost për një me ke rosti i çuditshëm. Bile mu më kujtu një ide thash, me shku din shkollë me njek, me marr një çantë më bë si fëmijë. Po ai më sheh thot koguti kokë më i madh, kokë rrit sa vjet ngel me oxhin. Ku po? Po një me, mire pot, du kella du të me shku me zonë tipin me këqyr. Se unë e kum njek, shumë kjerë ose gjudit qëm. Po, të me zonë tonë një majmona. Që unë bja spjegoj, që unë bja spjegoj. Po thojnë këto që përshemull ti ki dy dur shmajta. Majmoni, valoj, po. Kjerë, Ljosh, vë që unë e spjegoj. Ja, ja, ja. Mozolla, hajde. Hajde. Ku jeti, e kështat bajbude? Ku jeti? Shuj! Pa njoni rast shumë i çuditshëm është. Po. Po vallai kum njek njonin, bile thash, "Mu masku, thash me hi edhe unë si nxonsat, se kur ka hija në shkollë thash, maskona unë bona si nxons." Apo kupton? Që me njek njerin me po, po të na thash unë jo më i madh, ja, po, vrena ja, shumë, ja, thash me rast shurdhuse në gojë, para kri. Pra. Me bismillah, jam Dionis, më ndihot në vesh.